Spaku do merresh, spaku do merresh me korrupsionin e lartë shtetëror dhe me krimin e organizuar. Krimi organizuar nuk janë këto voglima. Korrupsioni i lartë shtetëror nuk konsiston as tek një nënkryetar bashkie që përsërisi subjekta i mundet jetë, as tek edhe kryetari bashkisë në këtë vend, por as edhe tek një sekretare a sekretare përgjithshme e ministrisë. Sepse po është subjekt. Po problemi është që ne në këtë vend janë kryer në këtë vendin ton, janë kryer krime jashtëzakonisht rënda. Është bërë një korrupsion i tillë që për hir, domethënë të korrupsionit, janë vrarë njerëz, edhe janë bërë vrasje masive në këtë vend. Në këtë vend kanë ndodhur afera korruptive të jashtëzakonshme dhe që ato afera korruptive kanë çuan deri atje sa radhë shtetin vitin 1997, që u bën grushtë shteti pak më vonë. Edhe që u vra në bulevard për të mos e lëshuar pushtetin, sepse u duhesh për të bërë krim dhe korrupsion dhe për të mbrojtur veten e vet na krimi dhe na korrupsioni i Gërdecit, apo i Qes Dias, apo i privatizimit të kompleksit Partizani, apo i atyre vrasjeve masive që u bën 97-ën, apo të firmave piramidale, e tjera me radhë. Pra, në këtë vend janë bërë krime nga më të rëndat që kanë sjellë dhe pasoja të rënda. Është vjedhur thesari i shtetit, floriri i shtetit në këtë vend. Në këtë vend, domethënë, janë bërë afera të tjera të rënda korruptive miliona euro që i kanë sjellë dëm. Privatizime miliona euro, duke filluar nga hidrocentralet, e duke vazhduar me Armon, e me Alpetrolin, e tjera, me Bankën Kombëtare të Shqipërisë. Pra, këto afera që janë kaq të rënda dhe që kanë autor konkret, dhe që kanë ish presidenta edhe ish kryeministra në tavë që i kanë bërë dhe që kanë dhënë urdhra për t'i bërë këto, këta ish presidenta e këta ish kryeministra dhe ministrat e tyre që kanë bërë të tilla afera, këta nuk po preken absolutisht, spak s'po vetet e këta. Spak po merret me 330.000 lekë të reja që ka marrë jo sekretaria e përgjithshme. Nuk them që mos ndëshkohet ajo, por të arrestosh sekretarin e përgjithshme për 330.000 lekë të reja korrupsion që pas ka bërë dhe të lesh jashtë zvendës kryeministrin që e ke akuzuar me 4-5 akuza, por mbi të gjitha të lesh jashtë edhe të mos i prekësh as gjakundi, as mos fillosh procedimin penal, të mos i marrësh të paktën të pandehur, nuk themi t'i arrestosh, po merri të pandehur dhe hetoj ish presidentin e këtij vendi që ka bërë krime makabër Sali Berishën, të mos marrësh të pandehur edhe të fillosh ndjekjet penale për ish presidentin dhe ish kryeministrin Ilir Meta, që janë të krimbur në krime, në korrupsion e në krim të organizuar dhe deri në vrasje, dhe të merresh me 330.000 lekë. Kjo është për të hedhur hi syve shqiptarve, që spak po vepron, që spak po punon, që spak po lufton korrupsionin, por këtë le ta mbajnë për vete ata, se nuk ka shqiptar që beson se spak është në detyrën e vetë, po bën detyrën e vetë. Në këtë vend, në rast se nuk do të merren përgjegjësi penale, dhe në rast se nuk do të vijnë bangun e të akuzuarve, edhe një herë theksoj, nuk them t'i arrestojnë, sepse arrestimi duket në gjë e madhe, edhe arrestimi thot ka kaluar 70 vjeç ai edhe domethënë ka dhe një pengesë kështu se e favorizon ligji, po që mbi 70 vjeç jepet me kursim arrestimi. Dakord, shumë jam, nuk flasim për arrestim. Po jo që të mos ndiqesh penalisht, jo që të mos shkosh në bankun e të akuzuarve dhe jo që të mos sekuestrohen ato pasuri që ke vënë me krim, me vrasje edhe me akte të tjera të rënda antikushtetuese, antiligjore, që e ke përdorur pasurinë e këtij vendi, pasurinë e këtij populli, sikur të jetë mall belik, sikur të jetë malli jot, dhe nga ana tjetër ti si spak të merresh me këto voglima.